Është poezia nuk e njojta kurrë si është me i fol baba bijës vet. Hajde, apo na thu pak. Po nuk e them se s'e mbaj mend. A ke pi najherë shërop dranafili? E, dranafili, po mor dranafili, femnat janë vetë dranafili. Ja, femnat vjetë, femnat s'ke mujt me pi. Dhe kur je 100% vetja, nuk ka gjë më bukur. Prandaj, edhe pse je pak i krisun, të pëlqej si je vetja. O, vallaj, nga shka po tham. Krejt më thëjnë, je pak i çam, ama ti po më thëjnë krisër pak ma mirë. Ju jeni? Asja Mulgeci. Asja? Mulgeci. Asja, je prej? Tirane. Prej Tirane. Sot keni ardhë në sheshin e Prishtinës. Për, Po. për qef? Për qef. Qysh po të doka? Aktivitet letrar. Aktivitet letrar. Po, se jam poete. Okej. Ua, ti një poete. Sa... Ja, mos më vako shumë se jo, të kam sa- ndjek shumë ty, unë e di se ça je ti. Ë, sa, sa poezi ke shkruar ti? Unë kam 5 libra të botuar. 5 libra. Po. Cila ë, është poezia që e ki më për zemër dhe do të na thuash këto neve? Unë e kam poezinë e babës, sepse babën nuk e kam dhe nuk e kam njohur kurrë. Është poezia nuk e njojta kurrë si është Hajde. me i fol baba bijës vet. Hajde, apo na thu pak. Po nuk e them se s'e mbaj mend. Je inspiru do me thanë prej vetvetes. Po, prej mungesës babës. Prej mungesës babës. E dhimbshme kjo. Shumë, shumë. Ë, Që të mos ja njohësh kurrë portretin babës, është shumë e dhimbshme. e vërtet. Shumë. Tash je nonë? Jam nonë e tre djemve. O zot, u bosh një qytet. prej tyre. Faleminderit, faleminderit. A, çka po të pëlqen te Prishtina? Ose çka veçoron e, veç keni Dëgjo, unë kur veçanti shoh te Prishtinën, shoh Shqipërinë, Tiranën, çdo cep Shqipërisë. Domethënë, nuk është se bëj dallimin Shqipëri Kosovë kurrë. Jo, unë Për tash mua te është- Prishtina, s'tash te Prishtina Kosova. Më pëlqen, më pëlqen njerëzit, energjia, Energjia. e, patriotizmin që ju keni që. Çfarë energjie Ne nuk kanë e Kosovë, kemi e, kaq Prishtina li? Flakt. Që që ju s'jeni ma të flakt? Jo, nuk jemi kaq flakt në atdheta në atdhetashuri, sa që jeni ju. Ah, Jeni na, shumë po, atdhe, jena. jeni shumë atdhetar. E vërtet është që jena. Ha. E, çka hani ju që na nuk e hajmë? Na ho, e, qa hajmë ne? A di qa hajmë ne që s'hani ju? Ha? Ne hajmë mish në hell e ju thoni mish në gaca. Çka më mirë në gaca? Ja, me rëndësi na mish po hajna. A hani ju palaçinka? Ham palaçinka. Çka janë po. palaçinka te ju? Janë tip krepa, shpetulla, t'holla që bëhen tiganisa në Shyre pidika, shtriga. Jo more. E, e, a hani ju z, z, tatliash? Që është tatliashi? Sultjash? Jash, jo, jo, tatliash jo ndryshe, E, Jo, një tatliash. tatliashin se di unë, moje për Ose vete. lloku, llokumat bijav? Ja. Llokuma, po, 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 po. Dbijav, Bi, bijave. dbijav, Shujt bijave, jo dbijav. dbijave, E, i dbijave. zi gazetar. Dbijav, A, bijav. dbijav. A ke hangër ndonjëherë? Unë Kam- jam gazetar, unë jam showman. Kam hangër. Ke hangër? Kam hangër. Ke ngrënë më ja? Kam hangër. Jo, jo, kam hangër. O që ka? Sepse unë, unë shkruj gegnisht. Ah, ja vëlla na toskënisht. Po, po, ti je prej Toskni, e qysh mos në shkruj ti tosknisht. Ngam. Uh, a ke hangër ndonjëherë uh, A ke gjë tjetër Laknor. përveç se me hangër? Po, a ke pi Qa ndonjëherë? tjetër? Me hangër. A ke pi ndonjëherë shërop dranafili? E, drenafili, po mor drenafili, femnat janë vetë drenafili. Ja, femnat vjetë, femnat s'ke E, mujt me bra. pi. Ej, si e këtë Ngam, intervistë. ngam. Uh, Je je shumë fane. Unë unë femnat që janë, domethënë që mirren me letërsi ose f- femnat që janë shkollume, unë i nguci pak, i thon bëj. ë pak më pas ke ndjek, bravo. Po po, Shumë? pak si shumë. E vërteta se unë jam kudo që ka shqipfolës unë jam. Allah, hile, çfarë mendimi ke pas për mu para se më më taku? Ah, e Je pak kokrisun ti? E di pse se Gazetar edhe pa- edhe njerëz kur i nalën me mu janë edhe ato të krisur. Ah, seriozisht, çfarë mendimi ke pas për mua? Më pëlqen shumë spontaniteti jot. Lirshmëria jote, që s'e çan kryt flet çka të vjen me fol. Po e vërta, e vërtet është. Jo Po, bash ka të po, vjen një zgozë. Dëgja, po këtij mikrofonit, s'du t'i afro gjithkush këtij këtij mikrofonit. Jo, se s'guxoj. Nga. Kur do e bësh uh, një poezi për mu, Për ty, për takimin tonë e Me rastësishëm. bo një poezi për ty ka me dal humori ma i madh që ekziston, një komike kështu. Pse? U takova në shesh Prishtinës, ishte goca prej Luginës. Jo s'jam prej Nuk jam Lugine, jam prej Lugine, Mali. po jam prej Mali, aty e takova Kushtrim Një, Hasanin. një çmendon djali. Aty takova një çmendur djali. I çmendur thash, po një, nuk i thash i çmendur, por je i krisur, sepse dhe unë isha e shkarravitur. Mesazhi yt për gjitha nanat ose për gjitha zonjat ose gjitha zonjushat kudo që janë. Mesazhi im, të jenë vetvetja në radhë parë. Një femër, jo vetëm femra, po çdo person, po të jetë origjinal, ai çka ndjen, ai çka është, mos i imponohet as as mikrofonit, as ekranit, as krijimtarisë, as një skena, as një gjëje në botë, Prit diçka. të jetë Se floktera Po ti ka ti, trasi. po ti qashtu, a, po tani që maru me intervistët, më mrekullo flokët ti. Po tash ti çoj. Shumë më se ma prishe intervistën. Jo, jo, më fal. Okej, hajde. Dhe kur je 100% vetja, nuk ka gjë më bukur. Prandaj, E vërtet. edhe pse je pak i krisun, të pëlqej si je vetja. O, vallai, nga shka po tham. Këtë më thënë je pak i qam, ama ti po më thënë krisër pak ma mirë. Krisën në maj, lëmuaj. Po të po ti qysh, ma si me mjalt, a pe të na lëmuaj. njëjta, ti be, ti pak si e dame. Ta zemrën, kur, uh, kur uh, dhe botosh ose ke prin, pritje librin tjetër ose E kam në përpunim e sipër, në redaktim. Po. Uh, qysh ka mu qujt ai libër? Ka më u qujt uh, me të dasht, më ba ves. Me dasht? Më ba ves. Me dasht mu bë ves. Ua! A bëhet ves Me pi se dashti. hire? Po po, njëri më ke bë ves, dhe me thonë, mu më ka bë ves që ki sen. Dashnia është ajo që është. Po, dy çifta Po, nëse i njëri shohin bëhet në rrugë, ves. atëre thojnë a mu ke bë ves më dasht. Ah, po pra, ves. E Nga njëherë është e vërtet, dhimbshme dashuria. E vërtet. A të bëjnë se Kalon, hiret të bëhet, ves? të bëhet fiksim, siç bëhet droga për shembull. Po, sikur se hiret, Po, edhe se hiret po, janë bëhet hak. fiksim. Veç ko shkel në të, bëhet gjytyrëm. E jo të dashur miq, rrini me neve sepse gjanat e mira i sjellë veç nga Kosova Info ju informon për çdo gjë. Ishmi me një poete, me një zonjë jashtëzakonisht shumë e mirë si loçka, buste kuqe, flok si ari e këto intervista këteone. Jo rujt zoti.